Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Donika Gjemajlia, marrëzimtare e historisë dhe bashkë do e kalojmë një orë mësimore nga lënda e historisë. Pra, akoma jemi te tema qytetërimi i lirë. Për këtë temë, kemi zgjedhur për ju njësinë kryengritja i lire, të cilën ju e gjeni në faqen e librit juaj të historisë 118-119. Rezultati i lëndës është ju duhet të dini të përshkruani pozitën e ilirve në perandorin romake. Dhe për këtë kemi pregaditur një pytje kyqe, e cila është mendu të jetë kështu. Cilat ishin shkaqet dhe pasojat e kryengritjes i lire? Pra, vëmendja juaj duhet të jetë në këtë pytje. Vazhdojmë. Filloj me rrethonat ekonomike, politike, ushtarake të kilirët gjatë perandoris romake. Pra, që nga mesi shekulli 2 para Krishtit dhe në mënyrë të veçantë në shekullin 1, romakët kishin krijuar në krahinat ilire një gjendje të rënd e të padurushme, e cila kishte qenë burim i një varë kryengritjesh. Sundimtarët romak grabisnin, dhunonin, vrisnin e tjera. Pra, këto ishin gjarje të zakonshme dhe të përditshme. Siç e përshkruan një historian gjerman, aty ku kishte sundimtar romak, asgjë nuk ishte e sigurt, nuk ishte as nder, as jet, që të gjithë grabisnin dhe po ta kërkon të puna edhe e vrisnin. Pra, kështu është një përshkrim i një historiani gjerman. Vazhdojmë. Romakët popujt e nështruar i shëndronin në sklever dhe pasurit e tyre i përdornin për nevojat e veta. Shërbimi i detyruar ushtarak për popujt e nështruar ishte i rënd sepse rekrutët ose ushtar të ri i dërgonin për të pushtuar e nështruar popujt të tjerë. Rekrutimi me forcë i të rinjve i lirë i dha shkas fillimit të kryengritjes. Shkak tjetër për kryengritje ishin edhe taksat e rënda që Roma kërkonte nga ilirët, gjithashtu edhe sjellja e nënpunësve romak. Këta u mbledhën për këtë qëllim dhe pasi pon, ushtarët në luljen e rinis nuk u vënuan më, por të shtyer sidomos nga një farbatoje, nga fisi i desidiatëve ngritën krye shkruan Dion Kasi, historian antik. Para jush e keni një hartë dhe pjesën e hjezuar me të kuqe është perandoria romake, që kjo hartë është e vitit 117 dhe ju mund të shini se sa e madhe ishte perandoria romake. Pra, kishte pothuaj se Evropën të pushtuar, kishte pjesë të Azis dhe pjesë të Afrikës. Vazhdojmë me kryengritjet ilire. E njohur në literaturën historike dhe edhe si kryengritja Panone, Dalmate ose Lufta e Batove, ndërkaq në këndvështrimin romak kryengritësit ilir janë par e cilësuar si barbar, rebel, dezertor, bandat Batos dhe armiq të tërbetuar të Romës. Kryengritja më e madhe ilirve, kundër romakve, ka qenë kryengritja që ndodhi në vitin 6 dhe vazhdoi deri në vitin 9 në shekullin e parë. Ajo dallon nga kryengritja tjera të ilirve për shtrirjen e saj, pjesëmarrjen e shumë fiseve ilire dhe masave popullore. Desidiatët, një fis malësor i cili banonte në viset e brendshme të Dalmacisë në krahinën përreth Sarajevës sot, ishin të parët që filluan kryengritjen. Shumë shpejt, kryengritjes ju bashkuan edhe fise tjera. Vazhdojmë. Kryengritja ushtri në një territor të gjërë nga Lumenjët, Sava e Drava në veri, deri tek Lumi Matë në jug. Kryengritësit ilir u thiqeshin nga Bato Desidiati dhe nga Bato Epini nga fisi i breukve Panon. Kryengritësit filluan operacione në tre drejtime.
Një grup kryengrecësh u drejtuan nga krahinat bregdetore të detit Adriatik dhe zbritën në jug deri në afërsi të qytetit të Apollonis, sot Shqipëri, poshtë në jug, që atë bot i takonte provincës së Macedonis. Një grup tjetër, kryengrecësh, u drejtuan nga veriperendimi në kufi me Italin, dhe një pjesë tjetër e kryengrecëve që ndroi në brendësi të viseve dalmate, duke pasur detyrë organizimin e mbrojtjes. Pra, për ishe një dy horta. Hortën e parë e keni për me kuptu se ku janë shtrifiset të cilat i përmendë, ndërka që hortën e dytë e keni se si është organizu kryengritja ilire. Vazhdojmë. Kryengritja ilire pati jehon të madhe edhe te pushteti qëndror Romak. Aso kohë perandori Romak Octavian Augusti thiri veteran luftar dhe pranoi në ushtri edhe sklever të liruar për nevojat ushtarake. Gjatë dy viteve të para të luftimeve me legionet romake, kryengrecit fitonin duke sulmuar ushtrin romake në Befasi dhe duke i sulmuar kolonat e furnizimet e tyre. Ushtria romake gjatë operacioneve ushtarake në viset ilire përdori të gjitha mjetet për të mposhtur qëndresën e ilirve, forcën e armëve, djegjen e vendbanimeve të ilirve kryengrec, shkatrimin e orave, kopshteve të pyjeve, kopshteve e pyjeve, vrasjen e kthimin e popullsisë ilire në sklever. Dimri i jegër, që erdi pas dy vjetëve kryengritjeje, e vështirësoi gjendjen të kryengrecit, të cilët ishin dobësuar mjaft nga uria e smundjet. Prap, si pas Dion Kasit, kryengrecit ushqeheshin me disa rënj e barishte të quditshme, por me gjithat shtonai ata duranin. Në vitin e tretë të kryengritjes, romakët shfrytëzuan gjendjen e vështirë të krijuar pas dimrit 7-8 dhe nxitën përqarje tek ilirët në mes batove të desidjatve dhe brekukve. Atëhere, në këto rrethona, kryengritësit panon ishin përqarë dhe ushtria romake mundi ta shtypte qëndresën e fiseve kryengritëse të panonisë. Vazhdojmë në vitin e fundit të kryengritjes, vitin 9, kur qendra kryesore e kryengritjes mbeti krahina e dalmatve. Mirë po, tashmë ilirët kryengritës ishin lokalizuar nga romakët. Qëndresat e fundit të ilirëve kryengritës në nutheqen e batos së desidiatve u zhvilluan në muret e kështjelave të Andreterit dhe Arbudës në viset jugore dalmate. Në mbrojtje të kështjelës së Arbudës, me kryengritësit u bashkuan edhe gratë, të cilat për të mos rënë në duart e romakve u hodhën me fëmijët e tyre në zjarin që e kishte përfshirë kështjelën dhe në humnerat poshtë saj. Të fundit që umposhtën qenë desidjatët e Pirustët. Pra, pas shumë përpjekjeve, romakët arritën të shuajnë kryengritjen dhe të rivendosin pushtetin e tyre. Në anën tuaj të djathtë, e keni një fotografi të batos i cili ishte pris i kësaj kryengritjeje. Kalojmë të detyra. Detyra për ju tash, me një herë, është të vizatoni këtë përmendje. Në qendër të saj, ta shkruani kryengritja ilire. Në duhet t'i gjeni së paku 3 shkaqe pse filloi kryengritja ilire dhe në pjesën tjetër, në anën tuaj të djathtë, shenoni 3 pasoja, me qëfar pasoja u ballafaquan ilirët pas kryengritjes së ilirëve. Pas kësaj detyre, si detyrë shtëpije, po isheni këto dy burime. Në anën e majt e keni tregimi i Dion Kasit, që e citum disa here, dhe në anën e djat e keni një foto të batos desidjatve,
Dhe çka duhet ju të bëni, duke u bazuar në tregimin dhe fotografin, ju duhet të shkruani një esi për baton afërsisht një faqe në fletoret e juaja. Miru pafshim!